dijetarë, hoxhallarë, njerëz që kanë përcjell mesazhin e Allahut xhelle ue ala në vazhdimësi me i vetëdijesu njerëz. Pa e des një, 10 lindin. Apo një atje shkatërrohet, pesë tjera ndërtohen ato. Mos mani ymyt se fiket drita e Allahut xhelle xhelaluhu tu jau mshel xhamiat. E jau mshel xhamiat e këta s'kan ku me shku. Na i kam mshel 50 vjet i kena çel opet, badihava. Do ndryni s'ka kry punë apo. S'kryn punë ndryni apo. Apo. E çka bëjmë? I kufizojmë s'i lëmë fort me lëviz. Në rregull, lëvizin në forma tjera apo. Lëviz mesazhi i publikuar, i transmetuar lëviz, edhe pse ti fizikisht s'mundesh me lëviz sa don ti. S'prish punë. E nuk mund të kufizohet dhunshëm e vërteta. S'është e mundshme. Nëse e ki të vërtetën, ballafaqohu me argument, ballafaqohu me diskutime, po, gjithmonë është kjo e hapur. Mirëpo, ballafaqim me demonstrim të forcës, me kufizim, me tendenca për zhdukje, duke i ndërtuar gjitha këto në iluzione e fantazma të, domthon, parealizueshme, jo reale, është çmenduri. I thojnë kështu, neterabbesu bihi, presim na, diçka ndodh, diçka, një zhvillim ndodh, dikun edhe, merr fund kjo punë. Cili zhvillim ndodh, Allah?